Mirëmbrëma të gjithëve dhe mirë se vini në spektaklin e madh Odeon. Ja ku jemi së bashku në sheshin e fjalës së mirë, këngës së bukur, debatit, humorit, muzikës. Do të jemi bashkë sonte me shumë çka të bukur. Do të shtojmë mysafir të shumtë të ndryshëm që do të sjellin kaptina të veçanta në këtë mbrëmje të bukur këtu në spektaklin Odeon. Zonja Zotri, do ta filloj me këngë, se me këngë fillohet edhe në ditë të tilla kur përkujtojmë njerëzit e mëdhej, edhe në ditë të këtilla, në net të këtilla të bukura në Kosovën e lirë, në shtetin tonë. Zonja Zotri, do të vijë një këngëtare që ja ka bërë bam edhe bim në botën e artit e të këngës. Për ju, për ne, për të gjithë, Ryva Kajtazi. Ryva Kajtazi. E ne është momenti që të falenderojmë nga zemra të gjitha ata spektatorë, telespektatorë që na ndjekun në të katër anët e botës. Duke filluar nga spektatori që na ndjek këtu në sallë, që është i zhurmë shumë e i shumë. Kemi gjimnazist, kemi student, edhe kemi bukuroshet nga Moda City. E ne patjetër që do të falenderojmë nga zemra ata që janë suporti ynë i fuqishëm që na mbajnë gjallë në spektaklin tuaj, këtu në Odeon. Sponsorët tanë, marketing.
Kompania projektuese ndërtimore Princesha. Ndërtime të cilësisë së lartë me ekosistem evropian ekologjik të kompletuara me standard, duke përfshirë garazha, hapësira kreative, qendra sportive dhe gjithçka që i duhet shtëpisë suaj. Shitje të banesave të madhësive të ndryshme, 1, 2, 3 dhe 4 dhomshe, të pajisura me sistem ngrohje dhe ventilim të përkryer. Kompania projektuese ndërtimore Princesha. Qendra e mobiljeve Albed, me pikat e saj të shitjes në Vushtri dhe Fushë Kosovë. Nëse kërkon komoditet, kërko produktet Albed. Dita jo nisë të hungër vita, se të na e lytra dita, dikush para buke e dikush mas, nëse nuk on shpet gjithë dita mbërtat. Baba i hanë pun, nonat e kuzhina, motra kur luna, unë kur këshyri filma, vipa, e daloj peshijes, shpin tonë është bo pjesë e familje. Vipa Chips, shije pa rezistueshme. Gati për dimër. Në Minimax, zbritje madhe dimërore deri në 70%. Nxitoni, Minimax Shopping Center. Saloni ondulimit Selveti. Dëshironi të dukeni bukur, të bëni manikyr, pedikyr dhe gjithçka që ka të bëjë me bukurinë. Grim, frizurë të mirë. Zgjidhjen e gjeni te Saloni ondulimit Selveti në Prishtinë. Ju mirëpret një staf i madh punëtoresh. Saloni ondulimit Selveti. Autoservis Energia, servisi specializuar për BMW dhe Mercedes. Energia. Bëjmë të gjitha shërbimet mekanike dhe elektronike. Po ashtu, tek ne mund të gjeni pjesë origjinale për BMW dhe Mercedes. Energia. Stafi profesionali i servisit ton është në shërbimin tuaj. Gjendemi në Bardhosh. Energia. Ju mirëpresim. Autoservis Energia. Autoservis Duki, i specializuar për veturën tuaj. Mund të gjeni pjesë për të gjitha veturat, si Audi, BMW, Mercedes, si dhe të gjitha llojet e tjera të veturave. Gjendemi në magjistralen Vushtri Mitrovic. Na kontaktoni në këta numra telefoni 044 apo 049 444 500. Autoservis Duki. Mbrëmje e madhe me 8 mars në Bern, marrin pjesë Mihri Braha, Naima Bazi, Lora. Mbrëmja mbahet në Barensau, në Barenplatz 2, në Vorb, duke filluar nga ora 18:30. Për rezervime, telefononi në numrin 076 533 2321. Kosova Model ju sjell drejtsinë e radhës. Në sipërfaqen prej 6000 metra katror, ekspozite dyerve me mbi 200 modele europiane, fasada strukturale dhe dritare të plastikës me materiale të sofistikuara, produkte të dëshmuara edhe në tregun europian, përfaqësia dhe salloni shitjes në Bern të Zvicrës. Kompania Kosova Model, edhe me përfaqësinë e profileve të plastikës të prodhuesit gjerman KBE. Tradita që sjell të bukura. Që një familje të jetë e lumtur dhe e gëzuar, duhet një kujdes i veçantë. Renault Center Muqiqi, me staf të diplomuar nga Renault, ofron servise të specializuar, diagnostifikim kompjuterik, kontrollime të vogla dhe të mëdha, autobartje për ju klient të dashur 24 orë në gjithë Kosovën. Zgjidhje për të gjithë. Derisa vetura juaj gjendet në servis, ne kujdesimi për ju, duke ofruar veturën tonë në shfrytëzim. Renault Center Muqiqi ofron vetura të reja me 3 vite garancion. Tek ne ju përmbushen të gjitha nevojat dhe dëshirat tuaja. Me qendër në Bardhosh, Prishtinë. Renault Center Muqiqi, gjithmonë me ju.
Uji i Alpeve është i vetmi ujë që merret nga burimet në lartësi 1200 metër dhe është i patrajtuar kimikisht. Sasia e oksigjenit në ujë nuk e rëndon organizmin, prandaj uji i Alpeve preferohet edhe për sportistët. Gjithashtu është i mirë për eshtra dhe grashtat zëna, pasi që përmban kalcium. Uji i Alpeve prodhohet në fabrikën më të pastër në Kosovë. Uji i Alpeve, për shëndetin tuaj. Krijo dizajn dhe elegancë të veçantë. Jep një jetë ambientit tuaj me qeramik të brendeve më të njohura italiane. Dino. Brendi Company. Nëse doni të keni ujë të mjaftueshëm, Brendi Company u azhidh problemin brenda ditës. Këndshkuarjen e puseve me hypa të betonit me gjerësi mbi 1 metër. Ta festojmë së bashku 6 dhjetorin e pavarësisë së Kosovës në Bruksel, të premten me 14 shkurt, manifestimi i madh në sallën Birmingham Palace në Bruksel. Shykhreti Behluli, Mahmud Ferati, Nora Strepi, Gena, Ylli Demaj, Esmeralda Hoti dhe grupi i Valleve Vatra, organizator Nazmi Mehmetaj. Metal Bau, i specializuar për punimin e dyrëve cilindrike, rrethojave dhe konstruksioneve të metalit. Bëjmë të gjitha llojet e gilinderëve dhe konstruksioneve sipas porosisë suaj. Bëjmë prerjen e llamarinës, shpimin si dhe lakimin e llamarinës. Ofrojmë kualitet, siguri. Metal Bau gjendet në Prishtinë, në lagjën Kotra e Trimave në rrugën Vëllezrit Fazliu. Na kontaktoni në 044 apo 049 262 677. Metal Bau. Labi Invest. Labi Invest ofron shitjen e banesave të cilësisë së lartë me ofertë speciale. Objekti banesor gjendet në bregun e diellit. Labi Invest. City Group hap konkurs për Top Model of the World Albania and Kosovo 2014. 2 modelet fituese do të përfaqësojnë shtetet përkatëse në El Guano. Vajzat interesuara mund të tërheqin aplikacionet në Mentori Center Ferizaj ose në webfaqen www.citygroupvisks.com. Numrat e kontaktit 044 219 999 dhe në 069 756 2522. Konkursi sapo është hapur. Ju mirëpresim. Jemi rikthyer pas marketingut tu në spektaklin tuaj Odeon, në inovacionet tuaja, në ndërtrokitjet tuaja. Zonë e zotëri, kalojmë në një kaptin tjetër. Në një kaptin ku do të na vini mysafir tepër i veçantë. Do të vinë nga Majat, nga Olimpi, i dijes kombëtare shqiptare, nga Universiteti i Prishtinës. Zonë e zotëri, për ju, për ne, për të gjithë, profesor doktor Ymer Usinjovci. Profesor i nderuar, mirë mbrëma, mirë se erdhe. Përshëndetje. Ju kemi ftuar nga Universiteti i Prishtinës, do t'ju bëjmë shumë pyetje, bile pyetje të shpejta dhe presim që të na zbërtheni, jo të na gërtheni, siç themi ne këtu shpejt, po të na zbërtheni shpejt dhe mirë, ashtu siç dini ju nga Universiteti i Prishtinës. Vërtet profesor, në cilin fakultet ju jeni profesor? Unë jam profesor në Fakultetin e Ujqësisë dhe Veterinarisë në Prishtinë, punoj gjatë kohë në këtë institucion, nga viti 87, fillimisht normal si asistent, me 2 mandate rizgjedhëse, pastaj dikur më vonë, do më thonë pas magistraturës në ligjërues, aktualisht jam në thirrjen e parafundit profesor i asociuar, ose si që kanë thonë më parë profesor inordinar. Pra, dikon në vitin arshëm, me afat ligjor, kam të përballam edhe me rizgjedhjen ose gradimin përkatësisht avancimin e fundit. Në Lëndën, Po,
Unë mbaj një landë veçantë nga fusha e prodhimit bimor, do më thonë që nga 87 fillimisht kur jam pranuar marrëdhënie rregull punën në universitet, asistent në laboratorinë e përgjithshme dhe speciale, dhe tani kjo disiplinë shkencore në universitetet të ndryshme botërore quhet fitoteknia ose bimë të arave, të cilat studiohen, analizohen, hulumtohen së bashku. Profesor i nderuar, ka qenë goxha e vështirë për të bërë profesor universitar, bile shumë e vështirë. Është dashur një mundi madh intelektual, shkencor, për të dhënë nga ana e individit që ka pretenduar këtë. Si ka qenë atëherë, si është sot? Po, fillimisht nuk mund t'jesh një profesor i mirë universitar veçanti në këto shkencat eksakte, si që është agronomia, madje mjekësia, tekniku, shkencat e fushës natyres, po që se paraprakisht nuk je një asistent i mirë. Do më thonë që të njohësh materin e një lande, duhet paraprakisht të kalosh ata të pakten me 2 rizgjedhje, në mënyrë që të kesh njohuri sa duket për vete dhe për të tjerët që i ushtron me pjesën e ushtrimeve, që ne i quajmë praktika, qoftë në teren punë, do më thonë, kreativ ose hulumtuese, qoftë në laborator punë laboratorike, dhe pastaj, do më thonë, krahas stade dhe krahas akteve normative që parashes statuti Universitetit të Prishtinës, normalisht që edhe vinë gradat përkatëse, gjithmonë duke u thirrë në kriteret e vlerave dhe meritave që përkojnë me aktet normative në universitet. Në për to kritere, edhe në për thjesht këto vlera keni kaluar edhe ju, apo ju kanë marrë dikush me të njohshëm atëherë? Unë nuk besoj që ka, do më thonë, themelim të marrëdhënies punës në një universitet serios, çfarë është Universiteti i Prishtinës, po që se nuk ke vlera të mirëfillta. Fillimisht që t'jesh një asistent në universitet, duhesh të plotësosh disa kushte, disa kritere që varësisht nga fakultetet, varësisht nga lëmit, është dikon një minimum i mesatarës studimeve që kërkohet mbi 8, dhe pastaj, do më thonë, duhesh të kesh edhe kritere tjera që kanë avantazhe ose përparësi, si që kanë qenë atëherë, po është edhe sot bursa e universitetit dhe benefitet tjera që gëzojnë studentët, do më thonë që janë të dalluar dhe që kanë vlera të mirëfillta, dhe të paktën këto kritere janë edhe sot e kësaj dite që i përshkruatet normative. Tani, sa u përket punimeve, ato janë nga më të ndryshmet, mbarësisht se për çfarë thirrje konkuron. Do të thotë, fillimisht po t'jesh një asistent i mirë, duhet të kesh disa punime, disa publikime në revista shkencore të cilat janë të indeksuara, dhe për thirrjet e më të tjeshme ka kriteret dhe veçanta që normalisht nuk janë të njëjta, sepse që të konkurosh për një profesor asistent që më pari kanë thonë docent, normalisht që duhet një minimum, pastaj për profesor të asociuar ose profesorin ordinar duhet, do më thonë, minimum të kesh të paktën 3 punime shkencore originale burimore që të jesh autori parë, dhe për profesor full ose për profesor të rregullt, për zgjidhjen e fundit, minimum duhet të kesh 5 punime shkencore si autori parë, të recenzuara, do më thonë me një recenzion ndërkombëtar dhe të publikuara në revista shkencore që janë të indeksuara. Tanim, kushtet janë krejt tjera, janë vërtet më të lehta në raport me periudhën paraprake, mbaret se çfarë faktori do të kërkosh ti, do të kërkosh për shembull një faktor Copernicus, Thomson ose faktor impakti, do më thonë sa është qasja në ato revista shkencore, por ky minimum nuk do të thotë që nuk do të kesh edhe më shumë, por ky minimum kërkohet dhe konform këtyre kritereve, atëherë nga një komision profesional i cili ka thirrje më të lartë se sa kandidati që konkuron, shkruhet një recenzion, dhe kjo është ajo që profesorin universitar, do më thonë, e bën autonom, jep një lloj autonomie me atë recenzion dhe pastaj përfill rregullat tjera që parashohen aspekt normative. Profesor, kur kemi studiuar bashk, i kam ditë viteve të fundit, si kur kam qenë jashtë rrjedhave, po unë kam dashur që përmes jush t'ja sqaroj absolutisht opinionit të gjithë bashkëm që na ndjek përmes spektaklit, sigurisht Odeon, këtë gjë për të cilën bëhet shumë zhurmë, rregullat janë shumë të qarta. Megjithatë, neve do të jemi akoma bashkë, sigurisht do të jemi gjatë sonte dhe do diskutojmë bashkë. Spektakli ynë ka pjesë të ndryshme, ka këngë, ka humor, ka humoristëve tanë, që ne i quajmë tukulukat, ju kanë ndodhur këtë javë që ta vizitojnë mjekun. Kanë probleme Salihi dhe Sofia dhe do ta vizitojnë mjekun. Apropo kësaj që apo bisedojmë për punë shkencore, për dituri universitare, edhe ata do të ballafaqohen me mjekun, me problemet e tyre. Do t'i ndjekim bashkë. Ftoj në skenë tukulukat.
Ja, zot, farë profesioni kim, na nuk ka kush. A punohet, mëre, a punohet me 350 euro. Po para mendo mërë ta kësha pas rogën 1.000 euro, one. Para mendo që kësha prit pacientit. A mojt, a o lëb, si heni, si ki familjen, si ki dajt, si ki tezet, halat, ata krabo, mëre kësha vetë për këtë katunin, bre, me vel i shëru, si pas nevoj me qitë hapa, heq, i shëru. Para mendo me pas rogën 1.500 euro. Shumë, ha? 1.000, të manë, ha? Okej, zlate për 1.000. O more vesh, ha? Luja ta fil, he? Që për shë onra me sy qil. Ma jeni këtu atë këtë? A je këshajte? Po hajde me skofsh, hajde. Mas në lavë zoti pa juve. Je mos në lavë zoti pa pare se doktor vëllaj ka me hongër mosat medicinali sa dush. Qa? Alevi, Se po kesh? Ha? Se po kesh? Po kujtu një shtas me doktor. Doktor, një me rokja s'mu je u pom. Hajde, jep ja di konolla. Shqyr. Qyshin e një mirë, mas marë mirë se erdhet. Ko shame? E këgjim pas ka hiqat e Ku pankani? Në Prishtinë. Bash në Prishtina, ha? Doktor le mëse merë me tosë se kërë koni vëgëll ja kanë zonë gishtat me djere, tash nuk e di qa thet. Aha. Për shijet se nuk i pas kanë kalu, halo, i pas ka smunë. Po që se ka kalu e 6 mujt dit ja kom luj me të luj në bëllicës, vesh një gisht i ka met pak. Si shtremt, pas që si qutë, po. Ja vëlla per pjetëm ka met gishti si kish, ke ka që këjt. Po, mirë. Mas pari, të kysh minë në rrim, ta pëtën? Ko? Në tem, dhe ishta më po. Kysh minë tem, për shka keni ardhë, jo? Kena ardhë Salihi, nuk kam mirë heq, hes pënin kërqysh të Salihi. Kush është Salihi? Salihi, bre, Salihi Burjan. Cili Salih? Aj që, Salihi mëre Burjan që është? Qova. Më falë ti me burin kërë këtë? Ja, me taksi, bile taksimeti nga kam ju 3 euro e gjysë starti. Me burë normal, që këmorda je normal. Kush u burit? Burjan Salihi de. Salih Berisha? Ja, edi. Jo, s'pedia, me kompetitu nuk të vesë. Doktorë, e këni trosh pak muhabeti na penjeti grunë tema? Jo, kush është guja ju të më falë? Sofia. Snita, kush ke guja ju të? Sofia. Kush është Sofia tash? Sofia është këj qyteti Bulgaris. Po, ha? Papa. Ilustreja kusha pak ma... Qyteti Bulgaria që ne ju këfizot me filizmin. Kanë? Qenë Turqine shatme, për këfizot edhe me filizmin. Kush është kjo? Greqia, ose në zhargonin Sali Sofia quajmë karunash papulash. Aha. Pastaj vjen makilizmi. Kush është kjo? Macedonia në perëndim. Qashtë është? Pastaj vjen edhe rumenelizmi. Qashtë është? Që është Rumania në veri perëndim. Qashtë jëmë goja? Aha. Do më thot ti e ki grunë bugork. Ja greke. Laj. Vëllë më gjëmë... Greka. Ha? Më falë, pak mu ka përzi, nuk për dija e më të folë me shqiptar, me bugara, me grek. O, me shqiptar jetë të folë, më falë shprej o të rëlan. Mirë, që ke ardë? Për shka keni ardë? Pa doj veç dilën që rëkën shpi, qysh me qa kena ardë, O, doktor. Kush është smut? O, doktor, ka dalë. Smut jem plët, po do për ty unë edhe Salihi. Salihi e smut, nuk ka kërqysh, s'po nin. Amo, Kush është Salihi? Burri jam bre që kënë kahin. Që kjo është burri Salihi? Salihi. Aha, kush u kjetë? Kja, Sofia, gruja jam. Aha, e shka e një me veti? Ku nota? Po burre gru mërë jena... A jene normal, jena burre gru. E kom pru Salin se nuk për njëhet mirë. Për ata e pronëm të doktori, se njëri nuk qohet... Në regull. E që bre që do që për bërë të për. Do dhëtë burre jëtë Salihi ko ka smut. është smut, amo nuk është kanin, hesh bre s'pjanini, hesh nuk nin. E kush është smut? Salihi, more burri jam. Fakt është i... O, një bre që... është smut një kënote jam, ja, pa je smut i marse me dofni, erë kë. Zavenqim. Për, zavenqim. Ma i zi se na ka kë. Tash, a është smut kunata jote, a Salihi? O, kunata për njëjtë që t'ja bonat se janë 2 numra. Po kjo mëre smuta e pëdala që e qëfar smuje ka, qa ka? A smuje në ka serioze. Qka? Në ka, heshtë mirë nuk e ka smunjen. Smunje është shumë e keqe. Me ditën e qako është kemë banatore mariloqe vetë, o, doktor.
Doktor. Urna, simptomat mas pari, ta di qka... Kom e kanë? Si kanë? Simptomat e smundjes. Po më shqip si çka është ai? Si shka e në ato? E çashtu ku pjela simptomat, çti? Spani. Ky nuk po nuk nini, heq doktor, ama hiç presanin. A hisnin, a? Se çtu shkaj pak. Oj. Që sos po ni. Mas bërtit. Tik. Se pat ni. O doktor, a ki këtu keramik se po bën eha. Po, Ole më, nuk thash bre nuk nin kështu se gjithë këtë vesh, mos me ni është morre. Po thom nuk janë nin kështu, a bëdem, qeni ditë i thash, kameri do dru, qa ty pa bre, nuk janë nin mëre me i morë, nuk janë nin. Zoti po. Ja, nuk janë nin. Do me thonë, ky nuk nin për ty, heq të s'nin për ty. Bash nuk janë nin, qeni ditë isha të kështu seriali, që aty që është nuk janë nin, ke ma pru dikitorën me ndërru me qitë kënë tjetër, se nuk janë nin, krejt ta binde shka. Mirë, do të me aboni kontrol, basfari, e hap gojën. Shpënaj mas dite. Që? Nuk punoj jone, ti vi që hap gojën? Ja, se hapi gojën, babe ma më gjithë ka mujtë ma hap gojën, as tesh ki ma hap gojën. Kërë jetë ma hap gojën mu? More, po tut... Se hapi gojën. Ja plak i nërë, shumë... Mirë, a të me hap gojën? Se hapi gojën! Sali, vesh pak me të mirë, se ka që me të mirë. Sali, hapi gojën, se nuk ka përgjë. Se hapi gojën? Vesh një minut. Zdo me hap gojën, me të vajtës, zdo me hap gojën. Okej, më se hap, a je gati? Se hapi gojën e ne. Le, merë frim fel se hap. Shka me morë? Miro tash, më se hapo. Merën si kja qilëm, tash dashtë më qilë dash mo. Më qilë e gojnë se ojri keqën Prishtinë. E pse? Ojri keqën Prishtinë. Mirë, apo thonë fytë së pak s'kuqën e pas. Ja, kur, valla. Kur s'ka dhinë taj, ku po dhem? Gishti. Gishti? Që sa po dhem gishti? Pej që tashit, që më ka shkjerë kja qura. E cili gisht po dhem? I komesh. Cilis kom? Komesh tonë, pa komesh tonë. Të bëne një kjesh drejqi. Që pa kjesh? O, doktor, me ka këtë... Më së më kesh, doktor, më së aprin. Doktor, mëre, quenu pak, quenu se t'kalen. A je budolti? Doktor? Shpreje se doktorit se thot. Nuk unë gjitë se kësë bujsh, Ja, gjitë se për në mërkuhen, a kemë... Mirë, qëllës kom, a komës gjastat majtës vita? Ja, që majtës? E pëse për mod gjastë? Se rrima dëpt! Mirja. A ti qka, mirë, kështu do të me ta dhonë një gjilpona, a ke morë në herë gjilpona? Hala për ditë marë gjilpona, që kja qura em ka që i len gjilpona, qanë të pesh, qanë ka orë qatë pjerë, dhe mi që ka i ngullë lënë të. A po a? Po, valaj. Do të ka kemë su mu ngullë, ja? Ja, ngullë mirë, la. Mirë, nuk po thamë gjilpona kësi me qenis, po thamë inekcione. A ke morë për para inekcione? A për para, shko mora për mash, po. Pa, është e vërtet. Mirë, po të kuptoj që ke morë për mas, po atu të shtu për indekcione, a dhem një kësia? Në kësia shumë dhem, pa i veni ku ma dhem, ku ma jopim dhem. A po, a i veni tjene, e ku të adho në kësin? Doktor, po shë familje që është përveç të banal, ku je për të kësia si pas një kësia latë në 1013? Ku? Qysh? Ku je për të kësia si pas të je? Në kuk! Kuk traktorit, a? Jajtë për këllic! Ju po të tranëjshi ju? A? Ju po të tranëjshi? Je vëlloj që shtu erdhëm, po të... Jo një mjerë, po edhe vetëmi me ta bo rogën pak është. Pak? Që? Ju nuk kërki për mu. E për kënë jem? Asi si shë për mi, a për përse kërhina, unë fast, nuk jetë, nuk ju përsheve, për të kalësaj. Këja plek, ja, Për që pak. A përdin, kështë hina flekt pa lidhje, se lak... A ka mundësi ju shkoni kontrollohit të neuropsikiatri se kë ki smut pej nerva... Këtu e ke mje vëlla shani me, nervat e kalit i kam. Përshijesh? Përshijesh? Pa. O, më djallë, me posh gruqit Sofia një me, do të mi posh nervat e kalit. Edhe këtu për të besaj. Je vëlla shkondesën, se je që i ka nervat e kalit. Po, komplet kali është, mësi që t'kip. Fane, edhe një armoj. Komplet, a? Komplet, ja, komplet. Na dhe më thonë kena për ty, ja? O, Tafil! Tafil, cili është? Që Tafil që batirë doktori, Tafil? Që më shka hamon për këtyra, për ishë batirë? Tafë! O, Tafë! Kështë Tafili? Unë. Anë pëse s'po vazho? Që më më dollë? Me free fell?
E qka po liva dje? Doktor, mësë bë marak për veten. O, kesh të tho, o tafel, kuku për ty, shat ka gjithë. O tafel, kuku për ty, shat ka gjithë. O tafel, o tafel, kuku për ty, shat ka gjithë. O tafel, o tafel, kuku për to që ka gjithë. O tafel, kuku për to që ka gjithë. O tafel, kuku për to që ka gjithë. O tafel. Keq kuptime, mos kuptime, të paralizuar mjaftueshëm, rroga të vogla. Kohëve të fundit, profesor i nderuar, është ditëve të fundit, sidomos është bërë zhurmë e madhe në universitetet dhe rreth universitetit, pikërisht për këta tituj shkencor, për këto magjistratura, doktoratura, diploma e kështu me radhë. Në realitet, një renditje saktë e titujve shkencor në Universitetin e Prishtinës. Po në periudha kur ne dhe kem studiu, është fjalla për vitet 80-ta, në periudhën kur ne kem studiu, të zamon kam studiu në periudhën 81-85, atër kem pas një fakultet që dihet, do më thonë bujqësia ka qenë 4 vitet e plota, ju e pat mjekësin 5, pastaj u bo 6, e tjera. Tani, Universiteti i Prishtinës me gjitha njësit akademike ndodhet në sistemin e reformimit, do më thonë me sistemin e Bolonjës, dhe studime 4 vjeqare, tek ne nuk ka, janë 3 vjeqare, me cilat studime merret një diplom bachelor. Pastaj është obligative që të vijohet edhe niveli tjetër 2 vjeqar master, e cila nuk është në fakt magistratur klasike e viteve të atërshme. Do më thonë, ne në agronomi mbarojshëm një studim 4 vjeqar, një magistratur të rëndom që ishte zakonisht 2 vjeqare, madje mund të ishte dhe 3 vjeqare, mbarësisht nga konditat klimatike ose resurse toksore, kur shka hulumtonte, dhe pastaj sistemi doktoranturës që ekskluzivisht në bujqësi, mbarësisht nga hulumtimet është dikun rreth 3 vjeqar. Ky sistem studimi sot është, themi, 3 plus 2 plus 3. Do më thonë, tani më është studim edhe niveli i parë bachelor, edhe niveli i dytë master, po edhe PhD-a, përkatësisht doktorata, ka shkollë, ka provimet veçanta, do më thonë është një sistem arsimor që është 3 vjeqar. Me thirrjet e atëhershme të parat, do më thonë me një fakultet klasik 4 vjeqar, mund pranoheshe si asistent, po që se i plotësojshe kriteret që parashifshin aktet normative. Cilat folëm më herët. Absolutisht. Pastaj, regjistrojshe studimet pas universitare, në atë periudhë magistraturën, dhe kishe një limit ose një afat kohor që atë të ambarojshe për të përviju më vonë për soshmerin në shkallën e doktoranturës. Realisht, një shkallë e parë, një asistenti që sot mund të themeloj marrëdhënie të rregullta pune, përveç kriterit mosh, që për shumicën e njësive akademike është 28 vjeqare, për jashtë e mban mjekësia nëse zgaboj deri në 32 vjeqare, tu i pas parasysh edhe specializimet e gjata që janë. Studimi 6 vjeqare, pastaj edhe... Po, pastaj, do më thonë, merresh me hulumtime ose kreativitet mbarësisht nga fusha që hulumton, dhe thirrja e parë pas doktoranturës e cilat mundson që të jesh mësimdhënës në universitet, është thirrja asistent profesor, e cila përkon me thirrjen e dikushme që ishte docent. Pas 4 viteve të plota, po që se përmbush kriteret që parasheh ligji mbi arsim të lartë në këtë periudhë prej momentit të avancimit të parë deri në atë të dytin, do më thonë deri në profesor të asocuar, minimum të duhen 4 vite, dhe ti duhesh të kesh një gamë publikimesh, një seri publikimesh, që mund të jenë të shumë numërta, por domosdoshmërisht 3 prej tyre duhet të jenë punime shkencore, burimore, originale, në cilat duhet të jesh autori parë, në revistat të indeksuara me një faktor impakti, do më thonë faktor impact ose faktori qases është mbarët se sa revista shkencore është e lexueshme, sa aja citohet, dhe që të 3 këto punime duhet të kenë një recenzion ndërkombëtar nga recenzentët të cilët nuk ke mundësi dhe nuk ke asnjë gjast t'i njohsh ose ata të njohin, po që se punimi, absolutisht, po që se punimi i plotëson kriteret për publikim. Mirë, profesor. Jo rallë, ndodhë që shumë punime, që është normale, kthehen me vrejtje, me plotësime, me sugjerime, derisa, do më thonë, të përmbush kriteret e revistës që i kërkon standardet e publikimit ose botimit. Dhe pastaj... Shuj bre, pastaj, po, da. Ndëgjo se tu kanë përzi kablat edhe ty. I ke përmend 2 provime që i ke dhonë, na lodhe që 20 vjetë me to 2 provime. Ja, po mje shumë keq. Po mje shumë keq. Se parë do është rasti vërtet që shkova bleva dojnë që të shqitoret, që e diplomen
Gratis, adi një shish ujë, diploma në shpije. Ku e bleve? Ha? Edhe diplomën a? Jo, ujtë e bleva. A ujë altë, O, më lutë ke mere një euro gjysh diploma. Thash, jo, jesë së më dohet. Mere, jurez dhe mësë, që? Sofie. Qysh, jo, nuk është Sofie, po shkruun emën tjetër. Qysh? Blerdi Malushi këtu të kështë. Ku? Pas ka derta, po pahet se me stohin punë se typet. Krej që është të pikëshyri më rafë diplomat. Qërë, në? Ku e more? Ha? Ku e more? Me qërbim. Qysh kam ty? Ha? Eshtë për frizere kjo? Për shka? Për frizere. Ani dhe qaterati ty? Tu fët, qenë këni specialist me i shatirat flok. Po, edhe me dykyrë pedikyrë s'ki nevoj, ja? Jo. Jo, la më një me dykyrë taksaj. Manikyrë. Profesor që shkem, edhe manikyrë, moje djolem. Prof, që shkem? Mirë, falemderit. Apolloni? Ja, po kalon. Familjen se keni? Rutin. Naimi qësh është? Mirë. Mashallah, nese ma vonë. Profesor qeni? Mirë, falemderit. Djoli jam. Qyshini? Mirë. Familja vetë? Mirë. Profesor, ku është universiteti sëtë? Universiteti aty ku ka qenë? Dhe më thonë që aty të plepat. Ja, pak ma kënej. Ja, pak ma kënej. Ka njësi akademike, seria sendrore përkatësisht rektorati aty ku ka qenë edhe ashtu. Profesor, me njova ku është universiteti kështu, është nivel duhur, apo karo pak niveli, se Batlova, a karo dhe universiteti? Po, gjitha njësit akademike në universitet janë poaz bashkëpunimit, marret kush çfarë branche i përket dhe hulumtimet vazhdojnë, do më thonë varsisht është shkencë eksakte, shkencë jo, dhe kjo është hulumtimet po vazhdojnë për Batlovën, ka është e rrujt, për kush nuk pedin ka. Na ka marrë fatë. Se janë nisë në universitet e një herë, ka pak me të njëfshëm, nështë, edhe në Francë ka luat përvim me të njëfshëm. Për dikur janë nisën, mos me shku studenti ishë, se këtë një herë e moj men vetë më në ka pos njëfësi, për shkë ishe hishën përvim, u më në ishe pak. Tash e thirë profesorin, qëre një nëtë qashtë të djali tam. Profesorin, li e më të thimë përvim ishë, më se more, adi më shatë më thonë universiteti. Sa të kanë dollë ty qashtu a? Për në, je në kumë kanë dollë, se këtë një herë di fërt profesori mirë, e di fërt mirë. Jo tash, kanë dollë në onë. Vesh një minut. Më falë. A këna kry master bashk? Në atë ku? Masterin. Masterin, bashkë e këna kryje, po? Ska pas master atër, magistratur ka po. Qa jo kone na emë si sot me kryje, se sot me kryjnë doktoraturën, pasha zotit si me kryjë fillurën. Kërës më në me thonë s'pë ta fut? Pasha zotit, po? Qashtu është, a qashtu? Jo. Ja, për profesor, u ta që kësita. Edhe më shumë si se qështë për jore. Vallo, ju prizdu, ja, profesor, qëre, nashta i këm të vjem shiligujin. Po ju ulesh në prajan profesorit, ka dalë. Qa ka dertë edhe në të ullë, që aveç t'kamen me qitë kënina. Për kalzej, unë e jem për të bo marak, ku që prof, në shkoftë universitetit që të, ma mi hek studentat krejt, me qelë brena na i kjos disha me shit. Universitet, atë në ekonomiku, qëfar sola shko, e qelë butik. Pasha zotin altë, këtë fustona për femna, po është për meshkoj. A di që për 30 soporët i bën timur e shlirë tani... Që është fustona për meshkoj? Me qelë universitet? A, për femna brenal, po... E fustona për meshkoj po është fe? Po dhe për kësi në dërë që jenë tosk. Objektet e universitetet nuk janë në zjedhë probleme sociale te. Që zjedhet profesor ky problem? Ky problem ka hik pak si fillonim të bo shumë rak, për ashtu se nuk kam në ka fërt vleft universiteti, në ka vleft mo diploma, profesor. Kush ta ka thonë? To ma ka thonë, unë Gjermani 1997, një profesor. O prof, a ki diplom, ne që në shkollës meste, a ki diplom ti? Mësëm kesh. Jo? Që, kjo, nesër e mesh diplomën. Jenë mësu me shku në fakultet, kur nuk e nga profën, me hinë ligjerata, krejt masi më rënvesh, për në këtë në herja këna rritë profës, që shtu në gojtë dhe shumë i hi profës, sot kush profën, profa folish, njështë profa qullë, si më shtru fitness, ata bëshin laf me zvete, ku me mësu e bre, që këndush vete shtash adinaj sa ty bën ditë sanë, ty bën ko libja. Libra me mësu. Libra shmë ledzua, pro, po pimorë në pisosin për bajramu ju dollë baklava e mirë. A gjerem? Mas pa hargjitër se ke folë qatë shumë, sa që... Ja, për më hargjitër, mashallah, pas ka investu mihria së dënë ty, e pas ka shtru në laminat. Nese, profesor, sa da pak fëllim edhe ishtë qanë, në sane, orë në be? Ishtë kalze, se profesorit, në si thanë me orë më dho në universitet në Sima, vëdim ishto? E se thanë të masteri dhe doktoratura, din? Po thanë masterin e merë që në Shqipni sa ura. Me shkum sa të mimë, thanë më orë. Edhe në Greqi doktoraturën. Po, keni maru ju shkollën e lartë fillora, apo të mesme të tëllë? Ja, këtë se shkolla është e maru me që ashtë të veç dykat e ullë të shkolla. Oj, non, am do këtë ka shak sy të hirësivlen. Po, qështë është ta hirësivle, Allah i le? Mirë. A, që ashtë të qëllë i lakë. I ka marë fatë si vjetë. O, ja ho, zemën, ja ho.
Njëri me ditë që ai kur bje shije, kur bje borve që për një me, ajo është, ja kish njëse dhe me shku hajmali. Se? Kur? Se dë fëmija, për din që logën ka një herë pa lidhje. A je din, saksisht, fëmija këmë të logën të prantën mas dite. Ja rrasë pampeshtin. A je din kur ka me rashi i borë, si vjetë në kanë paralajmru akoma, po e presim, po? Kanë pe pretën e? Borën. Por, zoti, unë pun të lojtë më thini. Rrinin rrugë zoti, se qëre, të në herjen kanë ma shumë rrugë zotit edhe rruga kanë pashtruhe. Tash rruga gjithë ka ashtrume dhe jenë dolë për rrugë. Sofi, nëse ti dakordosh me studiu bujqësin, do është pa tjetër me vetë syllën. Amën, ti mbëjtë si ja? Se pa lidhe me vetë shka nashta. Vete. Amën është me thonë kumper kështë. Kastravec. Hajt. Kastravec. Kastravec? Qëra pëshe i naqën. Kastravec i është i rëmollak, a kështë? Kastravec i rëmollak. Qa pun pilqet se pas ka dhe veshë në vend, vetë, amë. Glamur. Nëse s'primon kërë se glamuri garant ngërthën në veti me disa pyetje që do t'i bëm për universitetin, pyetje dhe lezet që këmë thonë, pyetje kena mashallah ka që zoti pyetje, nëse s'bjena i pyetje ta mën, i ki kejt numrat S, M, XL, s'gjellë, s'bjen i thuk najmë një që to, ta një tjetër, pushimi preferuar edhe t'y për veti? Tradicional? Makarona. Makarona? Qyrë për makarona dhe mbujtë sipë, se mësa kum pija. Po, vallohi, ma mur menja. Se që ja hunën si shpaget. Profesorin të rumë. Halal zotja diplom që e kije ta boft, se mi post këtë profesorat që ti është ndirë dhe është respekt. Faleminderit që na ke orë në emision. Modela, komën si vesh një herën kom për profesorin, edhe ujnë në shpejt. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Qëri se të more, mashallah. Ne, se përshkojnë në nëjmë se një qimë puni kam edhe lash një tepsi. Jalla, dhe bolë kenajt. Qa ke në tepsin? Po të kalzoj drejt se më tha njona piqi kam. Allah hili këtë vesh ka një herë qështu që na pakën kom se pëpih mje dhe për në. Mirë, ani. Hajt. Profesorin dëruar, kështu është Sofia, ndërhynë edhe ku s'dohet. Ishit duke na e saruar shumë mirë. Mua pikisht më intereson, qka e në artikuj qëndësor, e qka ata divulgativ? Artikuj divulgativ, ose artikuj profesional, janë të një rangu që sistemohen ma ullët në raport me artikuj shkencor. Për një artikull shkencor, e thash paraprakisht nështë nuk e sërova sa dhe si duket, do është kesh, bje fjalla, unë mund të flasë me kompetencë në agronomi. Do është kesh hullumtime minimum 2, eventualisht 3 vjeqare, për arsye se shpesher të rasti si vjetëm për shamull konditat klimatike nuk janë të njëjta për çdo vit. Mund t'jetë shpesher një faktor limitues, thatësia e madhe, mund t'jetë pastaj faktor lagështia e tjera, dhe kjo është arsyeja që ato duhet të jenë minimum 2 vjeqare apo dhe 3 vjeqare, që ma vonë t'i publikosh, por cilt artikuj shkencor, thamë edhe njëherë, duhet që të kontrollohen dhe i nënshtrohen një filtri ose një recenzionin nga autor të ndryshëm të institucioneve të ndryshëm. Në këtë kontest, po e thëmë me një përgjithësi shumë të madhe, Fakulteti i Agronomisë qëndron relativisht mirë në veçanti në periudhën e pas luftës, sepse ky fakultet varësisht nga departamentet ka vu shkallë bashkëpunimi me shumë vende evropiane, madje edhe me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kështu që po që se ju interesojnë detajet, ju mund të hulumtoni çdo njërin prej profesorëve në sistemin Google dhe dalin publikimet ose botimet e tyre të cilat janë të indeksuara dhe të pranuara, madje edhe të cituara në shumë vende të botës. Profesorin dëruar, njeri vizgjuar sheh aq sa duhet, jo aq sa mundet. Sa po shohim e sa po bëjmë, jo vetëm në universitet, po dhe në Kosovë? Tani, normalisht që problemet janë mbledh paraprakisht dhe janë grumbulluar. Është vështirë që të shkoqiten dhe të radhiten me prioritetet të duhura për kocë për çdo fushë në veçanti. Bje fjala në agronomi aq shumë ka problemet, cilat paraprakisht janë grumbulluar, edhe është vështirë që ato të rënditen konform trendit të kohës për çka ne kem nevojë. Një gjë që dihet, domethënë në agronomi, neve pretendojmë që këto prioritete t'i shkoqisim me radhë krahas peshës së tyre që kanë. Për shembull, neve përballemi sot me probleme shumë alarmante në mbar Kosovën, siç është menaxhimi i marr, i mirë, i drejtë i tokës bujqësore. Ne po përballemi domethënë me një invazion të madh
të popullatës drejt keshpërdorimit të tokës, drejt kjetërsimit të egër të saj, përgjithësi kjo që na kushton shumë dhe do të na gjykojnë gjeneratat të ardhshme. Njëre për gjithmonë dhe më thonë, ne duhet ta kuptojmë se ky resurs natyror nuk është yni, është përcjell nga dikush tek ne dhe ne kemi obligim që t'u përcjellim pasardhësve. Po që se ne arrim që të sankcionojmë këtë mekanizëm dhe po që se në Kosovë mekanizmat ekzekutiv arrin të ruajnë tërsinë teknologjike të tokës, problemet tjera janë ma që janë relevante, por janë të rëndësisë dytësore ose tretësore dhe ato rregullohen dita ditës. Në Kosovë ka institucionet mira, ka kuadrat të mira, ka rezultatet të mira të cilat janë arrit. Domethënë këtu nuk është problemi i një krize themi kushtimisht strukturore, sepse ka një strukturë. Ma tepër ndoshta është problem i menaxhimit të tyre krahas prioriteteve si duhet të vendosen ato konform kohës në të cilën po kalojmë. Unë mendoj se po që se ne do të arrijmë për një periudhë relativisht të shkurtë që ta ngrisim një produktivitet të punës në bujqësinë primare, siç janë vendet e Europës, siç është për shembull Holanda ku është 1/70, kjo do të thotë se atje një njeri prodhon ushqim për 70 të tjerë, jo ta bëjmë këtë produktivitet se asgjë s'bëhet brenda natës, por me qenë se jemi shumë ulët, ta ngrisim, ta dyfishojmë, ta trefishojmë, atëherë pa me dyshje importet e ushqimit që kanë bërë invazion në Kosovë do të jenë dukshëm më të vogla dhe një pjesë e madhe të holla do të qarkullonin brenda vendit dhe s'do dilnin jashtë. Mirë, profesor, ma konkret. E thatë në Hollandi njeri prodhon... Ka një produktivitet të lartë të punës në bujqësi. Produktivitet të lartë për 70 të tjerë. Neve kur shëtisim, kur lëvizim në për Evropë, vërtet, në për Evropë dhe në për botën e përparuar, nuk shohim shumë njerëz në për ara, sikur se këtu i shohim edhe në ara, edhe në livadhe, edhe në male, por nuk shohim produktivitet. Si ndodh kjo? Nuk është indikator ajo që përcakton produktivitetin e punës në bujqësi. Në të kundërtën, në një vend që më pak merren me bujqësi, produktiviteti i punës është më i lartë. Neve më tepër kemi statistika, po themi kështu transkriptive, përshkruese, dhe ne themi për shembull se 60% popullatës merren me bujqësi. Nuk qëndron kjo. 60% popullatës sot nuk janë në për zona rurale, në për fshatra. Domethënë ne në periudhën, sidomos në periudhën e pas luftës, jemi përballë me një invazion të popullatës, kemi depopullime, kemi shpopullime të mëdha të zonave rurale drejt centrave urbane dhe bie fjala Shtetet Bashkuara të Amerikës, Anglia, Holanda kanë një indikator lidhur me popullatën që merret me bujqësi dhe ky tregues është diku prej 2 deri në 4% varësisht nga vendi. Domethënë atje janë të gjitha proceset në bujqësinë primare thuajse të mekanizuara në çdo fushë dhe kjo është arsyeja që ata e kanë krijuar mekanizmin që e thash paraprakisht ruajtjen e tërësisë teknologjike të tokës dhe inovacionet i bojnë varësisht nga fusha janë të prodhimit bimor, blektoral apo sektor tjerë të bujqësisë. Tekniko-teknologjika. Absolutisht. Do më thonë, tanim kemë të bojmë, janë maset njëra me transfere të reja teknologjike e tjera e tjera. Gjdo agronom që diplomon tek ne, nuk ka më rend dhe vend që del para fermerëve dhe të thot që kjo masë agroteknike është të rëndësishme. Plehrimi, lavrimi, ujitja e tjera janë masa që i din gjdo kush. Tani për ne, do më thonë, ngell detyri imediate që ato të rekomandojmë, konform kohës kur duhet ato të bëhen, pse duhet ato të bëhen në këtë kohë, pse nëse nuk bëhen në kohë dhe ju s'ka dona fati janë të dëmshme e tjera. Këto pra, tani ne përgjysojmë transfere të reja teknologjike. Profesor i nderuar, fjala kriz në gjuhën e shkruar kineze përbëhet nga 2 simbole. Njëri përfaqëson rrezikun dhe tjetri përfaqëson mundësinë. Akoma do të mbaj në këtë temë. Cilat janë mundësitë tona, si kom, po flasim këtu në Kosovë? Tani mundësit janë të shumë numërta. Jo vetëm bujqësi. Tani po ju pyes edhe në të gjitha sferat. Normalisht që në fushën e shkencave eksakte, do më thonë që përgatit Universiteti Kuadra, qoftë në mjekësi, qoftë në teknik, qoftë në shkencat natyrore, në të rast edhe në bujqësi, mundësit janë të shumëta. Këto potenciale ekzistuese që i ka Kosova duhet të shfrytëzojmë maksimalisht. Ne nuk duhet të flajmë të që ashtu kushtimisht në thojza, por duhet të zgjohemi konform trendeve të kohës dhe ato t'i vejmë me prioritetet e veçanta për sektorët e caktuar. Normalisht që
unë këtë rast gjithmonë jam mas subjektiv dhe një akces, një vëmendje të veçantë ja kushtoj bujqësisë. Unë e kom thonë këta publikisht dhe mund ta përsërisë në këtë emision tonë që bujqësia, si duket nga shoqëria jonë në këtë periudhën 3-14 vjeçare pas luftës, domethënë sa kanë filluar mekanizmat e vendit që të funksionojnë, është disi ndoshta e kam përshtypjen si e anashkaluar, si nënçmuar, domethënë nuk e gëzon një tretman që duhet ta ketë, ashtu siç e kanë edhe vendet tjera për rreth, e mos flas për vendet e Unionit Evropian. Profesor, i thoni kaq mirë këto, pse nuk dilin televizion ma shpesh, ju profesorët universitarë, njerëz të ditur këtij vendi, këtij kombi, ti thoni në formë predikacioni gjithë bazën e diturisë, njohurive shkencore, se çfarë duhet bëjmë, se ne duhet hecim. Po, ka shumë gjana që mund të bëhen, potencialet janë, kuadri ekziston. Bjefjala, ne mund të bëjmë, do më thonë, një rajonizim adekuat për regionet tonas geografike, mbarësisht se duhem të intensifikojmë atje prodhimtarin bimore, apo prodhimtarin blektorale, që është karakteristikë sidomos për zonat e larta që karakterizohen me lartësi më të mëdha mbidetare. Unë dhe ti vim nga një region geografik, që njihet, do më thonë, malësia e Gollakut, ku atje mund të jetë një prodhimtari shumë intenzive blektorale. Nuk mund të karakterizojmë fshatrat e Gollakut me prodhimtari intenzive të perimeve, me prodhimtari intenzive bimore, por me blektori, me industrit e qumshtit, me industrit e mishit, me qumsht dhe nën prodhimet e qumshtit, me mish e prodhimet e ti, do më thonë mund të bëjmë shumë gjana më të mëdha dhe mund të minimizojmë këtë import marramendës që hynë në Kosovë nga vendet për cilat unë shpesh herë për prodhimet e caktuara, jo për të gjitha, dyshoj për origjinën e tyre. Profesor i nderuar, para se ta bëj pyetjen e fundit, një mik i juaj dhe normalisht edhe unë njihemi ka herë, jemi ngritur në për dyrë të universitetit edhe të shkollës kushtimisht së bashku. Në vitet të vështira për Kosovën, ju keni hartuar plan programet për shkollat e mesme, bujqësore, në baza vullnetare. Dhe ato për shkollat e mesme gjithashtu teknike, së bashku me mikun tonë të përbashkët të ndjerin profesorin e nderuar zotri Shaban Kastratin. Pastaj, keni kryer praktike në baza vullnetare, ilegale, me të gjithë studentët në përvendet të ndryshme të Kosovës, ku ju e dini më mirë, në vitet të vështira. Bile miku ju një përbashkët, profesorin e nderuar, Xhavid Berisha më tha se duhet i falenderojmë nga zemra shoqëri Krasniqin, Bajram Orinën, Bashkim Orinën, Musa Kosumin, familjen Hoti e Duraku, të cilët në ato periudha të vështira kanë pranu, jo vetëm juve, po edhe studentët për të bërë praktikën në kushte ilegale dhe paralele si që bënim atëherë. Është vërtet, unë, do më thanë, kam punua në sistemin atëherë shumë dikune një periudhë 4 vjeçare, pastaj erdhe në ato vitet që po ishujmë në atë mbijetesës, periudha 91-99, do më thanë, ai sistemi shtëpi shkollë, dhe mu më kujtohet, do më thanë, viti parë për cilin vit, tham të drejten, kam qenë bukur skeptik që mund të realizohet diçka në veçanti për këto shkencat eksakte, çfarë është agronomia, çfarë është për shembull mjekësia, tekniku, që janë shkenca këto të një karakteri tjetër, sepse duhet të vush gjithmonë një eksperiment që të kulmtosh, që të konstatosh diçka edhe pastaj të përfundosh për të. Absolut. Në periudhën e vitit 92, mua më kujtohet shumë mirë ajo periudhë e keqe, ta quaj ashtu kushtimisht, kur veç viti kalendarik filloi, neve s'ishim mësuese të përgatitun, objektet nuk ishin edhe për nivelin e shkollës së mesme, dhe u kërkuan nga enti atëhershëm pedagogjik që të hartojmë një kurikul me të ashtu quajtur në prag minimal të njohurive. Ka qenë viti i para, i viti 92, do më thonë, kur nxënës të shkollës mesme është dash të zonë një njohuri dikon rreth 70% të kurikulës që parashifte sektori, në këtë rast do më thonë bujqësia, dhe pastaj filluan vitet 93-94 deri në përfundimin atij sistemit shtëpi shkollë vitin 98, ku e pam që në fushën tonë, do më thonë në agronomi, është e pamundshme që të studiohet vetëm në sistemin shtëpi ose shtëpi shkollë, pa e kryer edhe pjesën praktike. Gjetëm gjuhë të përbashkë dhe unë i falenderoj shumë të gjithë njerëz që ishin dashamirë
dhe qelen dyrë qoftë për student, qoftë për mësimdhënës, dhe pjesën e praktikës e kryem në pjesën më të madhe në rrafshin e dugazinit normal, ku është bujqësia ma intenzive, po, në veçanti në fushën e perime dhe në fushën e shumë kulturave bujqësore që ata e kanë pas dhe e kanë tradit kultivimin e tyre, dhe në atë periudhë ata kanë qenë aq bashkëpunues, kanë qenë aq ofrues, kanë qenë zëmërgjer, do më thonë në cilën periudhë gjdo aktivist i fshatrave të caktuara, si që kanë qenë Rogova, Krusha, Celina, e shumë fshatra tjera, kanë ba një itinerar, një shpërndarje, një distribuim për numër të caktuar të studentëve, përkatësisht studentëve, mësimdhënësit, dhe ja kështu do më thonë ka qenë një periudhë mbi jetesës që e kemi mbyllë disi, normalisht ka qenë një qike handikepuar, sepse kjo pjesa e laboratorëve na ka mungua, po të paktën me parametra morfologjik për fushën e prodhimit bimor, ja kemi dalë disi. Profesor, pyetjen e fundit. Këtyre ditëve është atakuar nga të gjitha anët Universiteti i Prishtinës, universiteti ku ne së bashku të gjithë e quajmë tempullin e diturisë, unë e quaj tempullin e shejtë të diturisë së gjithë shqiptarëve, jo vetëm të shqiptarëve në Kosovë. Çka përfaqëson Universiteti i Prishtinës për ju? Tani, këtu duhet të jem më të përgjegjshëm, domethënë, unë pyes shpesh herë kështu, kush janë ata që atakojnë universitetin, përkatësisht ku ata i kanë mbaruar studimet? Janë po nga ky universitet? Një mik im i vjetër, një profesor më i vjetër se unë, një mik, besoj edhe juaj, profesor Shukri Fetahu, shpesh herë kur bisedojmë kështu për këtë fushën e agronomisë, thot kur ta pish ujin, mendoje ku e ka burimin, se mundesh më met pa të më vonë. Domethënë, ne duhet të jemi shumë të kujdesshëm. Universiteti publik, Universiteti i Prishtinës, Universiteti tashmë Hasan Prishtina është një institucion i shejt, në cilin duhet të studiojnë dhe duhet të punojnë njerëz që kanë vlera dhe njerëz që kanë nevojë të nxonë dieni dhe të njëjtën ta zbatojnë nesër mas nesër në praktikë, pavarësisht nga fushave që i studiojnë. Unë besoj që Universiteti i Prishtinës, po flas tash me përgjegjësi gjithmonë për sektorin në cilin unë jam i punësuar, në sektorin e agronomisë, është relativisht mirë. Ne kemë bashkëpunim me shumë universitete të Europës dhe të Amerikës. Intenca përkatësisht qëllimi jon është që mos të ndërtojmë mure, por të ndërtojmë mura, bashkëpunimi. Për shembull, unë me një ekip të departamentit tim punojmë aktualisht me ca projekte të Oslos, me Universitetin Bujqësor në Norvegji, dhe këtë bashkëpunim e kem që një periudhë dhe mendojmë ta vazhdojmë edhe për 2-3 vitet, domethënë veç bashkëpunimi është i kontraktuar, kem punuar me austriakët, punohet mjaft me gjermanët, punohet edhe me Shtetet Bashkuara të Amerikës, konkretisht me Madisonin, me Wisconsinin, dhe kemi sjellë mjaft risi dhe praktikat e mira. Thash në fillim pare, ideja është që të bëjmë praktikat e mira bujqësore, nuk ka arsye dhe nevojë që ne t'i themi sot dikuj se ushqimi është i rëndësishëm, ose bujqësia është e rëndësishme. Janë këto që i din, por që ato nesër pas nesër, do më thonë, çdo kuadër që del nga ai fakultet, nga ajo njësi akademike e universitetit, të di dhe ta zbatojnë në praktik, në mënyrë që edhe ekonomia të ketë një GDP ose në bruto prodhim vendor më të lartë, dhe në mënyrë që edhe të konsumojmë një ushqim konform kritereve të bashkësisë evropiane, sepse po që se është pikësynim i yni që vendin do të integrojmë nesër pas nesër në Unionin Evropian, me dhe o mos duhet të atashohemi edhe standardeve qoftë të sasisë, qoftë të cilësisë të produkteve bujqësore për nevojat e tregut. Profesor i nderuar, Profesor i nderuar, zotri Ymer Usinovci, muj me të thonë diçka që ato që ka të kemi pyet, fort mirë na ke thonë. Shumë faleminderit për teje që ishe me neve sonë të emisionit tonë. Faleminderit shumë. Profesor Ymer Usinovci, faleminderit që ishe me ne. Shkojmë bashkë. Në ndorë trokitje tuaja, kalojmë në një moment tjetër. Falenderojmë nga zemra profesorin e nderuar për momentet e bukura që na ka sjell. Një predikacion i bukur, predikacion për ku quaj në kuptimin më pozitiv, shkencor e intelektual.
E ne ecim tutje, me momente të tjera, me momente artistike. Zonë e zotri, do të vi, sigurisht në ndorë trokitje tuaja, për ju, për ne, për të gjithë, Rovena Stefa! Luj, me shamie, o moj bukurie
Rovena Stefa. Rovena, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Një publik shumë i zjarrt. Naim, bravo për emisionin. Një publik fantastik e kemi gjithmonë këtu në spektaklin Odeon. Rovena, sa po shkoj profesorin nderuar Imer Rusinovci, kemi folur për punë shkencore, për zbulime, shqyr që nuk spriti këtu, se qysh ku ke vesh kaq shumë, pas zbulu diçka se kish lon ai. Unë do t'i thosha profesorit të nderuar, gjithashtu dhe publikut ton shumë të dashur, që më mirë me prit dimrin, borën, jashtë, po vi kështu me t'lehta, se e keve pret më mirë. Vesh me pupla. Vesh me pupla, kështu pa. Mirë, mendohet që dhe Eva dhe Adame që shtu, veç kanë i pupël, kanë pas diçka, apo Hava dhe Ademi, kështu kanë... Ndoshta flasin, se nuk e dim. Mirë se erdhe. Faleminderit shumë, mirë se gjeta, edhe shumë bukur, po ndjem. Nuk do ta bëjmë çështje këtë, fustanin e keni shumë të bukur. Faleminderit shumë për komplimentin, edhe ju po dukeni shumë bukur në. Unë nuk ndjem shumë ciklet para bukurive të këtilla edhe kështu goxha shumë të veshura si puna juaj dhe këtyne bukurosheve. Ti rrethuar Naim. Naimi është mësu se gjithë të bukuroshe dhe unë vetë ndjeva, wow, thë shumë bukura, njëna më e bukur se tjetra. Rovena, kemi vajzat bukuran nga gjithë Shqipëria. Vërtet? Nga gjithë Shqipëria. E kuptova, ajo Shqipëria çfarë duam ne, Shqiptaria. Edhe njerë po të mirë se erdhe. Faleminderit shumë. Mirë Roven. Vërtet, sa vite u bën që jeni në Prishtinë? 3 vite? 3 vjet, po. 3 vite në Prishtinë? Po, 3 vite. E keni gjetë zemrën shqiptare në Prishtinë? Kemi gjetë një mikpritje shumë të madhe, nga shumë dashamirës të artit në përgjithësi, artit që unë e kam bërë prej 10 viteve tashmë, por edhe miq, edhe njerëz të tjerë që s'kan të bëjnë me botën e artit, po që siç thash dhe vetë kanë një zemër të madhe për dashamirësi ndaj shqiptarëve, ndaj atyre që flasin shqip edhe që mendojnë shqip. Kjo është shumë bukur, se vërtet e kishim parë ëndër dikur. Ne shqiptarët po dalim nga ndarja e gjatë, e pafund, jo vetëm shekullore, veç 15 vite. Dhe këto 15 vite të fundit është mrekullia vetë që shkojmë e vim, kur të dojmë dhe ku të dojmë dhe jetojmë ku të dojmë. Dhe është bukur, ta ndjesh veten si në Tiranë e si në Prishtinë. Ka një këngë të bukur ashtu. Ju keni një produksion. Po në viteve të fundit, po thuaj se 2 vjet, ne kemi krijuar produksionin tonë, kemi qytë Terovi, për të qenë sa më thjesht, po s'pari bëjmë të gjitha ato produksionet tona, do me thënë muzike dhe video, këngët e mia që më përpara kemi pas ide e plot, por realizimet nuk kanë qenë të mundura do t'i bënim vetë, kurse tashmë mundemi me ato pak mundësi që i kemi që na ofron muzika. Unë e kam motrën time shumë të dashur dhe simpatike Elisa, që merret me gjithë punët e menaxhimit, ajo ka kryer një shkollë për menaxhim, por përveç kësaj është rritur në këtë punën tonë, se nuk duhet t'jesh dhe faktikisht menaxher me shkollë për të bërë punën tonë, ti e din vetë që këtu te ne ka shumë vështirësi për showbizin, për gjithçka çfarë ne bëjmë, por është bëhet dikush e ka edhe pasion edhe të lindur, do të thënë për të qenë më pranë. Është bukur kjo pavarësia juaja, 2 motra apo 3 në realitet me kaq elan, me kaq përkushtim. Është e vështirë Naim të jesh sidomos edhe femër në botën tonë, por besoj që me punë dhe me dashuri për artin e për gjithçka çka karakterizon këtë punë, si edhe videot për shembull që ne tani po realizojmë vetë. Videon e fundit e more për letra, për shembull ne kemi realizuar në produksionin ton, edhe si këngë, unë e kam kompozuar vetë, edhe është bukur kur bën diçka, nuk është të thonë që gjithnjë do të godasësh për të qenë hit, por nuk ka rëndësi, e rëndësishme është punosh edhe me pasion. Ta realizosh atë për qëllim e përcaktuar, të kesh një cak, një target. Po, një target, një qëllim. E more për letra, një titull mjaft intrigues kështu, sepse për vitet të tëra kemi pas edhe tema të këtilla që i kemi shqyrtu në jetë për letra. Kanë qenë arsye të shumta. Arsyet kanë qenë të
prindërve tanë që janë munduar që fëmijët e tyre t'i martojnë vetëm me femra shqiptare, me kështu. Më pas është bë dhe një interes aty për punë letrash, mja rregulli letrat e kështu. Unë e kuptoj shumë mirë, siç po e thu dhe ti, se për shkak të ekonomisë, gjendjes vështirë të vendeve tona që nuk ka shumë mundësi për punësim, njerëzit detyrohen të ikin jashtë, por dhe të bëjnë martesa për të rregulluar jetën e tyre atje, të bëjnë edhe martesa prej zori. Edhe kjo është faktikisht është një shitje e shpirtit që në moment nuk e kuptojnë, po pastaj më vonë, do me thënë kanë dramë gjatë jetës tyre. Dhe ju keni trajtuar në këtë këngë, pikërisht të temë. Po, e more për letra, shkove të ajo tjetra, nuk u ktheve kur, edhe do me thënë zemrën e bone gur. Do me thënë kjo është një... është një dramë e realitetit ton e kënduar nga një vajzë që është lënë nga djali që ka shkuar është martuar për letra. A të ka ofru në herë dikush me t'i bo letrat në Perëndim? Unë mi kanë ofru na im, po nuk e kam trastu vendin tim kur, edhe se trastoj kur. Rovena, para se të vinë artistët e humorit, e kam akoma një hall. Mos e ki shumë nxehtë. Është nxehtë, po do të nxehet edhe më shumë, që tani prap po unë poftohem pak, pas të jenë nxehtë prap. Me gjithatë unë jam i kujdesshëm, kam shku me të marrë diçka në publik, ose dikun ku e mbajnë një pelliqe si duket e bukur knej. Me erdhi dhurat më duket nga publiku. Më falni, a? Stojmë të kollukat në skenë. Kështu për para. Burgi është për burra. Burgi për burra, që për burra që haliten. Që të duhet, a? Qashtu që për ti e ki prongat. A shtile? Si flisin, dile? Flisin mos me... Qa flisin? Po si aheqë mos me përdos flisin, qa ka Jo, bon? s'ka lidhje, pëse po edhe këta, sa s'haliten këta, po më le që nëgjesim flica? Po... Apo nërti? Mirë, po shiesh. Shëqër të jenë liri i eknoqesh, unë e gjë. Shumë ojtë ti shpesh për t'ilëshën në toalet? Shpesh për t'ilëshën në toalet? Ja, s'jam siklet, mirë jam, mirë. Nuk po thamë që jenë siklet së kamanin, po pëham shpesh për t'ilëshën në toalet, WC. Pse më me mre, që atë këmë bon? Qërë mëre, po kushu ka thet me tre? Po thamë shpesh për t'ilëshën në qenet. Aha, ja ma s'kem internet na. Ti edhe vesh nuk pas kemi një mirë ja, kam, janë dy, kam. Mirë, për shka t'kanë pruve në burg ty? Valoj, për shef, që shumë kohë të shpia të nej, që atë sorrike, thash, hajtë shkojnë në burg pak të ndraja mbijen, të në farë atmosfere mësa ma mirë, s'kum t'i gjonë. Për qyma për shka jo në burg, për një lule jo mbarë. Për një lule? Për një lule jo mbarë. Ja, bes pa bes. Valoj, për një lule. Ha, garant, aja që është lule, pëse pa ngulli, ta pas ka ngull. Unë jë marrë në burg për një lule, se gjithë më njëm ko burri nërshëm, kur s'këm pas, asërmë të nëzëjeta, se atë nëzëjeta të dëfë kemi kap me dorza, asërmë ftëfta, s'këm pas, gjithë më njëm ko i nërshëm, pa përse më vjen dita me hinë burg për një lule, pa shka s'ndodë Kosovë. Qysh bre për një lule, shka ke bo ke këputat lule? A njerin prom e lëshun 24 orë se majtë këtë molin e kërbo raf. Se që kërbo, se majtë ti për një lule. O, s'di gjonë një lule, për një lule që jenor policia, s'këm di gjonë gruja veti, shuk është mirë lule. O, të erdhen policia ti kapen lule, thanë, nuk janë lule këtu pa bori. Edhe më thanë, ashtë një farë dishka se për të bajnë ke happy. Happy tha për banë. E këtë në herë, na. Happy tha happy banë. E s'mojsha me ditë na im s'ka qaja happy. E këtë në herë, na, hanë e danë kena mirë lule. A i na knosh në para bërë të mirë lule. Edhe fëmija këtë në herë, kësi merë ke gjumbi, i këna dhonë që si lule, a i nëzon ke gjumbi. Po me që si lule fleshit, që më kom mirë këtë në herë. E mos ke shkep ti pipat asë lules në për mahol rasisht? Valoj, gjdo gru se orë të shpia tu, gruja jam ja kalon ka i pip për me ndru në për mahol. Apo a? Po, valoj. Mahol shumë lëzënjorin, shumë happy një mahol. Happy, ata mahat janë krashni, që ta happy janë. A ju i një qaja mahola B13? A ban me të vetë shka? A ban me të vetë shka? A pedin që ka posa ja lull? Nuk u lull ajo ti... Po lull, shpëdi, tash është shpëdi, ata policia ta në një farbori. Po jo për një farbori, po drog është një farbori. Drog? Po drog e kultivu në shpi, s'pëdi e bore. Shka e bore? Drog e kultivu në shpi. Qish ma e lullja drog, në shkum po, kur lullja drog? Allah hile, mas më një droga që është ku më di qka, dru. A ban me të veti shka? Ban. A ban? Ban. A ban?
Bën të bën. Ban, a? Për shka ti mbrunë e pe qelisë më ke prunë që të vend që të. Shtë? Po. Ka marrë me të vizitu dikush. Ka mu në vizitu në i kush? Po, valla. Bili ka me të nrejtë pak. A farë piktuar i mirë? Po nuk e di apo dhe me latë me të vizitu, apo po dhe me ngjyra. Ja, mund qesh pak në hje zhim, ban. Një zhim edhe si në profil. Ka marrë me të vizitu gruja jote, dhash. Kush? Gruja jote! Ade? Shafi. Bas të qërnavë, bas të qërnavë. Kua ke morë këtë setër? Ja ti ke shis. Gjërë? Që le goje? Qashtë? Qka më me më qërravesh? Ustrinë se ke krye burgun, ja? Qysh dhe më botë si burë? Zbash burë kërheq. Qashtë? Uha, meste, sali, mirë, Apollomi, qyshem të gardian, politi qyshesh? Mirë, si drita ish. Ti me hongër me pipo? Po, talat për kemë. Qashtë se këtë tjera s'ke posë mundësi? Ja, mirë, talat, kërësora mirë, Shafi, falë mirë, shumë për ty në këta për të preqët mirë, valoj njerë, që ato se pak ta mërë në i qenë. Këtu këta pesjellë që në mirë për të knaqën këta. Këtu vishë për që me orë njerë në burë po knaqëke. Salametish. E paske, mirë më që farë burë ka përse? Mirë, rrima për vjesh tajnë. Rrima për vjesh tajnë që mirë. Me dalë kur dushe. Vishë unë e s'dalë kështu ilegal, unë e dalë të zëtni për idere. Dhe je për pëlqe burgu ta men, ani sali qëshije? Valoj me qështu pa mohëm si në burg, gja me mohëm, jeta e tilë qështu. Jo që apo bane, apo vjen aj kush, apo të rrijet vetë me mërzit e shpjetë, di se për mu valoj pa mu. Po që më kom vetë kërë e qyqe. Salim, falë që ti kum kesh shok, të t'kullon me dollë me ta. Për të kalzej drejt, për i kështë pos shok të halal. Janë, vëllaj. Halal i kështë pos kur vetë më kalon. Qëtë na kalon, pasha zëtëm. Valoj për. E qa, për shkata, qa bajshin ata? Valoj veshin me lu me letra, dhe deshin që je këtë theshin të tutës me najdet. O, djallim ka pëlqyje, për qysh dhe keme i bo muhabet ashtu. O, djall budale, këm pas ato, djall hajvan. Për shfar hajvanit se këshelon mu shprese, shfar muhabeti, për bën. Jenë hini ditë kanë full politik. Vesh me një të full. Bil, pasha familjen. Pëleq, më fali, me vrani një e sa vjetë dënuash? 25. Unë edhe 25 vjetë jam këtu. Po se pa bëdollë se thanë edhe një avë gjithë se fullën me agjikotë kanë gjërë dhe të lëshosh. Këtë dalën e pa i vratë tonë ata kujtë. Pa si e ti që i vranë, po heqë më se më shërë dhe ti me vranë. E shemi që i vranë? Se me vranë. A je bëdollë për ta rujnë grujnë ata, je bëdollë ti? Nime, ti Shafi kalë gjembre, nime shka ke puna që sa i lulle se ma kanë hukë, ma kanë pështjel me kës. O, Salis, ta kam pështjel me kës, pa ta kam pështjel me ajran, se pe marrë vesh mirë bëllë. Ata ish drogë. Që 20 vjetë lullin aty në gjëm, e këshëm pa pas drogë. Mare, disha, gjithë nora tetu me rke gjumi, kur se rjallë s'ku mujtë me këqyrë, ata pa më kishtë jem, kishtë rëllohë. Unë pa beshaj se u konë. Që pa besaj? Pa besaj se vallaj mu vish drogë kam ka shti me dash ty. Se dhe që tashu të kesh alësuti pa që drogë kam kesh pa në zotët mojtën e ty. Mire ka se qëre droga ty qarën syt. Se mu mi ka qarru e që me kitë beterin që 20 vjeta ma shumë maltes. Pa shas zotin po. Qashtu është? Kur bëhet e dit me dal? Kur bëhet e dit me dal? Jo vëllohi natën po deshin me të lëshojnë. Po vëllohi që ditë këtë nuk të lëshojnë. Se le bënë burë se vëllohi për kaldim kanë pështu e bëllë që kanë muju që të i shala dhe. Për letë, më se bati bënë i mire sa le të vëllohi. Më se prek! Unë shpesëm ke prekur këtë. Qëra, përse që kanë erë mesh këtë të mishtim bërë shtë. Ek më se prek ato të gretë. Ek! Atë kanë muzë vesh kaldim, atë kanë mënu e mbëllë. Vesh kalzëm atë kanë mënue. Ja. Qashtë, më se dothi pa lijet. A banë ishpar. Prek, më se po bëdollë të mbërë para. Pelet? Nuk lejohet kontakti me dush. Më kalzën e martu mi e më bashka dush bëjqë që. Shafi. Amore vesh, gëm, pare kisa dush, më s'ma shena një avdet. Se e kam edhe një lullem, për drëm për një se keni pa. I sash policit dhe më thonë të lëshën shumë shpejt. Po, ani brana vetë për e kje. Më se pa bëdollë. A ke hongër bëk? Ma për ka qpejt, Shafi. A ke hongër bëk? Vizita më baraj. Ty be bëll gatke, për të kalzej të Shafi, ko përshka. Sali përshkej se i kum lonë, dhe për dhëtë me bo drejkë të vinë kaj shia ta shë familje. Në emër të jetës, me thuaj të dua. Po që shia që tash? Në emër të vujtjes, vuaj me mua. Po njetë se këm. Në emër të dashuris, me thuaj të dua. Në emër të vdekjes, vdiq me mua. Shafi, të dua. Shafi, I love you. E shlibe dish, Shafi. Shafi, orom, ti jam më Shafi,
Shënë shkojmë. Qa ke që keve? Fjallë të dua për Koreës Jugut. Koreës Jugut. Të dua në gjuhën Koreë. Sofi. Për ty, s'kam gjumë në sy, ke bash në jetë. 5 euro mi ki bardije. Hajtë bojo, da, perit ju. Pisi një herë. Kushtë ndau prej meje, kushtë mushi me gjen, të jetosh pa mua, me nimi plagë në zhemer. Hyra vjetë moja i paske modë bre. Aty se ka rihet, Ma mirë se atje në Birut, së kërkom së. Kuj keni burrat? Hajde. Hajde, Kuj kena burrat? Te gratë. Se ka rihet, Dhe mbajmë duar trokitjet për të falenderuar nga zemra të gjitha ta që përmbajnë spektaklin tonë. Kompania projektuese dhe ndërtuese Princesha Banikom me Selinë Prishtinë. Doni rahati, doni shtëpi, doni ngrohtësi, shkoni tek Princesha Banikom Prishtinë. Albert, kompania vendore prodhimeve të mobileve, vetëm në Kosovë edhe në Vështre. Janë mobilet shumë të mira edhe nuk bëkshtu njës kërë qypës të nalë. Vazhdojmë sepse vjen Vipa Chips, Vicianum Patatino, shije parezistueshme. Vipa Chips së shpejti me produkte plot produkte të reja. Hani, Vipa Chips standard europiane në peso për prodhimin vendore. Vipa Chips së shpejti me plot produkte të reja. Kush vjen mas Vipes non? Vjen Renault Center Muqiqi. Gjithë ju shka keni Renault Center Muqiqi, qa keni Renault Ulta, dhe më thonë Renault, kjere Renault ja, më një me shku të Bardhash, të Renault Center Muqiqi, me një staf profesional, dhe më thonë kjere një amdreqin ndorë. Për nëse që amdreqin një avoni kërtynev, delti i krymë punë të tua, këtheje se merë kjerën të në dhe lena to, me shmime të vëllitshme, me një staf profesional, në Bardhash. Renault Center Muqiqi. E pas Renault, a pëtin që treqet Renaultja, garanti jeshtu pak, edhe qka ban vjen, baba ta vjen ujnë për 1200 metra lartësi, pra uj i Alpeve, i vetëmi uj bio. I patrajtuar kimikisht. Uj Alpeve. Këja të ujë qkojmë vranjesht të saloni ndolimit, Selvete vranjesht! Drejtrimave Prishtinë. Servisi Autoenergia, servisi më modern i specializuar për Mercedes dhe BMW me Selinë Bardhash Prishtinë. Kompania Kosova Model, Dimri Veçerdi. Në Kosova Model kemi ngrohtësi për çdo shtëpi, sepse aty mund të gjeni dyrë dhe dritare të modeleve evropiane. Përfasia dhe saloni shitjes për dyrë dhe dritare edhe në Olten, kantoni Bernit në Zvicër. Tradita që sjell të bukurën. Autoshtëpia, autosaloni i autopjesëve Duki, rrugës për në Mitrovic, posa ta kaloni Vushtrin, te Duki do të zgjeni zgjidhjen tuaj. Dhe zgjidhjen tuaj, autopjesë për Audi, BMW dhe Mercedes. Duki, autopjesë. E pas Dukit vjen Dino Kompani, e cila bën ndërtimin të larta dhe të olta, prodhimet betonit, si dhe shitje të keramikës të brendve më të njohura italiane. Ofrojmë, pa dhe që ka ofrojmë të tërsen? Bani e sa lekole me dërtim silësor, Europian. Ja. Nan, dua buk. Tajep, Nan, dua uj. Tajep, Brendi Kompani, magistralen, Perizaj, Stima. Metalbau në Vranjevc, bëjmë prodhimin e të gjitha llojeve të gilinderve, prerjen e llamarines, prerjen dhe përpurimin e materialeve të qelikta. Metalbau Vranjevc Prishtinë. Me gilindera kështu, dhe më thonë prej hekrit edhe për gilinderit ata mënën me bo babadimnin. Babadimrin, ha? NLP Elektrokontakt. Bën projektimin, shqyrtimin, ekzekutimin dhe mirëmbajtjen e instalimeve elektrike në objekte të ndryshme afariste dhe banesore në Prishtinë. Profesional Elektro, bëjmë montimin e LED dritave, kamera, alarme, sisteme sigurie.
dhe flash trade dhe 3D, material për elektrikën tuaj mbi të gjitha poqet më ekonomike dhe më të qëndrueshme në vend. Flash trade dhe 3D. Rone, Qumini, Minimax. Minimax. Zbritje madhe dimrore deri në 70%. Zitoni. Minimax Shopping Center. Shkeni. Labi Invest ofron shitje të banesave në bregun e diellit me cilësi të lartë. Labi Invest. Kompania sigurimit fizik Besa Security Prishtinë. E ke besën. Bëjmë sigurimin fizik, kolektiv, vëzhgim, vrojtim dhe bartje. Dhe mos harroni revistën tuaj Kosovaria. Mund të lexoni drejt për drejt në website www.kosovariaviz.com vetëm për 1.99 cent. Mos harroni me lok gishtin që mi shpletue. Ndërsa për çdo gjë lidhur me marketingun e Odeon, kontaktoni Silva Peposhin, numrin e së cilës e keni në ekranet tuaja. Na ndiqni nesër në një ritransmetim në radio televizionin 21 nga ora 9 e mëngjesit. Hapni syt për të parë diçka të bukur që në mëngjes. Odeon, spektakli juaj, dhe në YouTube, Odeon Show oficial, në kanalin tonë zyrtar. Këto bukuroshe që i kemi këtu, është për kujdeset për të. Valloj veshti e din, mas miri. Moda City nga Ferizaj, një qendër e madhe, si quhet, Mentori Center, Moda City Mentori Center, Ferizaj, pashtu e ka bëha dhe në Gjakov, edhe për këqyrin krejt Kosovën me shpërthimi. Me pas ka një përfasia. Si fjerake, tironse, prishtinase, që kanë t'jesh më shumë? Unë shqiptare, Shqiptare. kam në emigracion. Amin. Jo, po. E kisha fjallën ajo kënga e bukurike dhe më lenë shpije. Qaj moj bi. E po qaj maro. Qaj moj bi. Kjo është konglabë. Konglabë. Cilat janë planet tuaja, dhe si produksion dhe si Rovena Stefa? Planet tona janë të bëjmë muzikë të mirë për njerëzit, që ta ndjen veten gjithë një afër problemeve, pse jo edhe gëzimeve, jo vetëm probleme, po edhe gëzime. Do me thënë, një realitet që ne ngrejmë në një tjetër dimension arti. Do me thënë, se realisht të bësh art, do me thënë që të flasësh me gjuhën e njerëzve, por aty në skenë, pak më artistikisht, sigurisht. Po, ku mendoni ju se mund të lançohet më mirë arti për cilin flisni ju? Në skenat e festivaleve, në skenat koncertale, jo, po, e kisha fjallën në një skenë, edhe skenën tonë sot për shembull, në televizion, apo njerëzit ku të mundet na shohin edhe në YouTube, se jo, dhe me thënë sot format e shpërndarjes janë të shumta, njerëzit ku ta gjejnë veten më smirti, se e gjejnë gjithë një, dhe me thënë sot janë rrugët lira, e mira që ne t'u ofrojmë atyre, edhe si produksion, po dhe ju si njerëz të televizionit, na im të ofrojmë njerëzve sa më programet bukura, gjëra që ata t'i shojnë, t'i ndjejnë, ta ndjejnë veten e tyre, dhe me thënë sa më afër. A keni pretenduar ndonjëherë të drejtoni kështu një spektakël të tillë, të organizoni vetë si produksion si? Po, do me thënë, kjo është një dëshirë imja që t'jemi lidhur me televizionin që herët, kemi bërë plane, akoma nuk është realizuar diçka konkrete, po ndoshta në të ardhmen bëhet e mundur diçka e tjetër. Po flitet që je shumë e pasur, që ke shumë parë. Jo, nuk e di se kjo punë, edhe një ditë e pam një shkrim, edhe ne na im jetojmë me punën tonë, ashtu si edhe si gjithë. Sigurisht, do të thënë, me muzikë, nuk bëhesh do t'i pasur si biznesmenot tanë, ose ku e di unë, mos flas emra tjerë. Tu e pa Beyoncen në... po, ato e kanë një treg të gjerë gjithë botën, për shembull, edhe ne kemi tregun tonë, që po shkojnë dhe po i marrin për letra, të një imagjino se çfarë pasurie mundemi ne me bo këtu, do të thënë ku edhe njerëzit nuk kanë do të mundësi të blejnë një bilet 3 euro apo 4 euro, do të thënë duket shumë se ka qenë kushtet tona. Kështu që me ato gjëra që ne mundohemi, do të thënë ato investojmë vetë, kjo është pasuria jonë, për më shumë është shpirtërore, akoma vazhdojmë me ato fletat e nderit që i marrim shpesh e shpesh.
Mirë, para se të na këndosh edhe një këngë, po mendoja te kjo, edhe unë lexova që jeni shumë e pasur, duke menduar që në ndarjen e çmimeve Grammy, herën e fundit doli Beyoncé, edhe ajo goxha shumë e veshur si ju sonte, thash, jo, mërë, po këto s'kan pare, për që ata dhe s'po mujnë me blekur gjo krejt, desh po dalin. Me u gjesh, dhe me thënë që s'ke pare, këshu i bi. Dhe kështë ma shumë e u vesh. Do ta dëgjojmë vazhdim edhe një këngë nga ju? Po, e more për letra. E more për letra? Po, shkove t'ajo tjetra. Rovena Stefa, skena për ju. Rovena. Faleminderit. E mora për letra. Pate ovacione, edhe një, ta thash ma heret mos me përsërit. Do të tentojnë, sidomos djemë të mbajnë në skenë deri sa të binë puplat. Nuk do të bijen kur puplat. Po, inshallah subi dashuria për mua. Kjo jo. Puplat. Mirë. Ashtë bukur ajo garancia juaj, siguria juaj se nuk do të binë kur puplat dhe mirë është. Ashtë e mirë dhe oferta që... Po, që për letra në... Fabulën e kësaj këngë kemi ndjekë edhe në spot. E keni ndërtuar me qëllim kështu?
Çfarë keni synuar të thoni me këtë? Për gjithë ata që janë habitur që pse ato shigjeta, koha me lëkura e të veshur. Është bërë e gjitha miqtë e mi të dashur edhe për ata që e kanë keq kuptuar. Spoti është një ndjenjë e dashurisë midis tyre dy të rinjve, që tashmë nuk është, po është bërë në atë kohë, si para 2000-3000 viteve, për të kuptuar që atëherë njerëzit kanë pasur vetëm njëri tjetrin dhe me pak kushte ekonomike jetonin me ato shigjetat, vrisin diçka në pyll, bonin fëmijët e tyre, jetonin të lumtur në paqe, pa që nevoja të kenë lukset e sotme. Do më thënë keni preferuar një jetë idilike. Do me thënë ajo jeta ku s'ke nevoj për të martuar për pasuri dhe për të shkuar diku tjetër edhe për të lënë dashurin tënde. Por ke nevoj për dashurin. Ajo është bërë për atë qëllim dhe me thënë, është një përfytyrim artistik, sikur do t'ishin vetëm ata të dy, duke dashur njëri tjetrin dhe duke mos e lënë asnjëherë as për arsye ekonomike, as për diçka tjetër. Prandaj, kjo është ideja. Mirë, Rovena. Na keni sjell dy këngë të bukura, dy këngë shumë të bukura, domethënë një potpuri dhe një këngë që keni realizuar. Kam kënaqësinë që gjithë një vit e ti dhe këngët e mia më të mira që prej dasmës, unë mbaj mend 2004-ën e kam faktikisht ju jeni miq shumë të mirë. Të dy së bashku me Mirien, jeni nga miq tanë të parë në Kosovë, edhe gjithë një do t'jeni tillë, edhe që mua më keni përkrah shumë së bashku me familjen time, me Elisën. Kënga dhe krimtaria juaj... Faleminderit shumë. Kënga dhe krimtaria juaj artistike kanë krijuar përkrahje kudo nga dhuruesit tuaj. Shumë faleminderit që ishe sonte me ne. Ishte kjo e tëra, që kishim planifikuar që t'jemi bashkë. Faleminderit Rovi, faleminderit Rovena Stefa. Jemi rikthyer në spektaklin ton. Kalojmë në një moment tjetër. Zonja e Zotri, ajo erdhi që në fillim me ritëm, me shumë dorë trokitje, me zërin e bukur të saj dhe me një paraqitje fantastike, skenike. Do të vinë vazhdim për të kënduar e bashkëbiseduar me ne. Kush tjetër? Për ju, për ne, për të gjithë, Ryva Kajtazi. Trokitje për këngët e Karrita. Mirë se erdhe Ryva. Mirë se u gjeta. Në realitet unë ju kam anonquar, ju kam paralajmëruar më herët, ka ardhur me bujë, me ritëm, edhe mike Qanena i dikujt në drejtim tur me të zonë, mirë apet zoom, diku në të mirë, shko pa larg, isha këtu afër. Apo të pëlqen karrikja? Mirë, komod. Si karrike? Mirë. A do të pëlqen të një karrike e tillë, kështu, a e politike sa, në i kryetare komuna, kryetare shtetja, diçka? Gjithçka është e mundshme, po nuk kam mendu ndonjëherë me qenë në pozitë të tillë, me një karrike. Si kryetare, udhëheqëse, politikane, deputeta, apo diçka e ngjashme. Thonë se, a din kujt i ndodh befasia e madhe dhe suksesi, bash atij që s'menon hiç për çat gjë? Unë veç e mirë pres pozitën. Nuk ka ndonjë problem. Me propozua, kishe me anis iniciativën veti kështu? Se di, se është diçka që unë se ku mendu asnjëherë, edhe në momentin që ti s'mendon edhe s'planifikon, kështu që s'di as çish më të përgjigj, po gjanat e mira vinë, nganjëherë do të më jau qel derën thot. Vin lomsha lomsha. Po, kështu që çka të vjen, le të vjen. Në realitet na pëlqen me thonë lomsha lomsha, se thonë gjërat e mira vinë fije fije. E të këqijat me bëm jau qel derën lomsha lomsha, thonë qel jau derën. Ja më shelim derën aty. Le të kalojnë. Ja më shelim derën aty ne. Mirë shumë the nuk ma mendu fare. Çka mendon Ryva? Nuk është se s'mendoj. Mendoj për gjana cilat më rrethojnë, për punën cilën unë e bëj, për profesionin, për krejt. Për një djalë të mirë? Ka menduar, vazhdoj të mendoj dhe do të mendoj. Krejtimi bo sy e vesh, a ka në i sena drejtim, a me prita, mos me prita, me... Jone? Do të mos e bo se më hrasin. Jo për tjetër, veç më vrasin, se kur gjë tjetër nuk. Po tash përveç, do me thonë është e dishme që unë jam e fejume. Mas. Kështë që... Mas, ata djemë të ranë. Të urojmë, përgjësojmë.
Përndryshe, ku është tryva Kajtazi këtyre ditëve? Në botën e këngës? Në skenë? Gjithmonë mundohem të merrem me punën edhe me profesionin tim, varësisht në muzikë apo në aktrim. Kohëve të fundit jam të punu rreth një realizimit videoklipit të këngës ime ma 3, që shpresoj që të realizohet ashtu siç jemi ty para pa. Viteve të fundit kemi pa më shumë në këngë, videoklipe pa fond, këngë pa fond, koncerte pa fond, udhëtime, gjithandej i shohim reklamat. A tingëllon pak si kur e ke trasu aktrimin, apo? Jo, në asnjë moment. Aktrimi është profesioni jem, edhe gjithmonë, edhe muzika do në aktrim, kështu që më përcjell hap pas hapi aktrimi, po kjo është një fush për cilën duhet gjithmonë të presim nga të tjerët, jo të marrë është iniciativë, së është një punë kolektive shumë e madhe, edhe gjithmonë i kom mirë prit ftesat edhe i mirë pres, kështu që jo me gatshme. Nëj film, nëj... Faleminderit. Për momentin nuk jom të punu në këtë drejtim, po gjithmonë kam shprej gatishmëri që në profesionin tem gjithmonë jam e gatshme. Sepse për ato jeni diplomuar, për ato jeni pregadit. Po, sigurisht. A mos i ke harru kështu aktorët këta miqë që më të cilë ke bashkëpunuar dhe ke Jo, për kontrazi, sa për isha mbrapa skenës me kolegët e mi, cilët kemi punu bashk, mu zgjua jo ndjenja, jo adrenalina, në për show të tilla, që është një punë mjaft shumë e mundimshme, edhe që është një ndjenjë shumë e veçantë. Atë ndjetë veçantë, që... Losi me orë. O, qasë shumë që e du më hilët mja papuqe. Po bre ti ka një dë një rej, mytim, shkoqi të më rej papuqe. Pa tash një aktë në herë që shtu konë, e ke dashti ke hikere, a di që bura këtë në herë, jesë kë mizeri, asë dhe kë glamuri, të duam për që kësane, këtë në herë ka rej buri. Po të ka rej, po. Për dashni. Edhe ti najmë. E vi që edhe kë kalif sotë dhe la plet. Shka mure vesh ti me qëtu femna me qëtu këngtare të deshën krejt, që shtu që edhe më rëlesh aty. A të ko hije ty? Ja. Rëvesh pak që aty? Jo, Ravena, pasha pa misjen, se ne herë hina thash qobo. Jo, me Ravenën kom bisedu me sy mselune. Po, a? Qështa, i që shtë frosha? Pëse shpëkte është qanena e në profil, qështu më është me bo pytjen? Ani, që mirë, qështu në profil tash kom ja bo pytjen? O, më shefen këtë kom, o, sa ti pas. Jo, vallas më shefen. Pse ki nevoj ti me thonë që ta? A i më falë, u gabova. Qashtë? Rive qështë kam? Si e një mirë. O, vallaj mirë, falimderit ti qështë kam? Apo bleni apo gatuni, ja? O, vallaj gatunet blene. E pak pull në shtëse. Po që tu he hu. E nona asë qatë gati dorën kolegës, si e kolega jemi. Hajde brem fund qatë gati dorën se këtë më pënç pësë, na po. Motër, ku je? Këfirë më është lirë ofë në emisioni je? U qyqë! Qa, apësheniri më ullë që anina gjithë shka sha. U qyqë, përse se ardhë. Thashtë apë, shkonë serios, atë ka bona i problem ta? Jo, pak. Zemë, qështë kam. O, e du shumë se këmë rrisë që shtojnë me. Edhe këto, a? Po, edhe këto. Për që ta i rrafë shumë krejtë. Në madhe, në pasha, se që kjedin, kjo konën klasë të pasë në ullë shatë të dyrës aty, kjeve kjapë ke një ranë edhe shkejke. Pasha, zotin në pëlqenë se është këngtare mirë, qatë kënën mirë të vesh, a ke po? Po. I ka atë balada, i ka atë këngë të mira. Ka diks, po që shtu, bravo, se pak e shkuptime krejti du. Vesh dhe këngtare, që po më mi morë vesh, vesh një fjollën fund të anglisht e marrë vesh. Edhe që Hanza tjetër shtak kur që. A u që Hanza? A, po. A? Ke bona i kënë, shuve më shkesh palite? Ka diçka të reja, ka. Hajde, shboljava, a mojni me të modjën të mas tja? Valla, jo. Bëlla e kaptina? Kaptina, unë bëll. Unë bëlla, ha, ta ha dreshka. No, është valla, me nëzhe, bëll, mo, atin e shkirë. Unë nëmër të ryve s'krejt djemë që ka ngoma sojna dhe s'kam po, sa të fash që ta kena, për më se meni nga dza me kitë parpune, se që shtë dashnijat, qëtin me vuj, qëtin me... Qashtë, afre më? Edhe një herë nëmër të ryves, edhe nëmër të dona lalo... Ne, se dona s'ka nevoj vesh të ryves. Dhe më thonë ryva, fe ju, kështë që... Qa keni nga masoj, na këqyrë vesh kësa nuk njëna nga një mas në kritjetër se e patri ba, shkaj, qa me bo? Ku shkoj? Ha? Ku shkoj? Po për ju e të burri, këna mja bo një dorësëm të modhe, a i burri të shkon Ferrari, se ka nga bëll mas të jeve që a i shkon i shpejt. Në zonë, ja? Që fa njëni është me në zonë,
A tu ka bo maraka? A tu ka bo marak me në zona? Marak s'më ka bove që më gëzu e shumë për të kalzej drejtë. Që s'ka fazon sa lihi ty për më falë? Pasha zotin, qash për këtë në herë mu më patin lyp. Unë patëm shef në një mujdit. Po, a? Mos më lypshin. Pa në shtërë për në biblioteku patëm njëftu. Po ti më sa parë dhe ryve në kem shef një 2-3 muj, qash shumë që lypshin? Po qashtë, pasha zotin, po bile karikun e kom pas vjet dhe qështu, a? So telefonata më fikse, gjithë ka të shpijam, tak, dyrë sot më orë, pasha zotin, kini gisht atë ndyrë të kërsi. Po të lyp thon. Valloj po. Ani glamush që shkallove ti? Mirë, faleminderit. Ama gjole? Qa është kjo? Shkove dhe shpak? Po jo, as pakim di mua. Po ti majmuni e vetë më së më shkërda? Që, I love you. Shumë faleminderit. Kur gjë mere, dhe më thonë më nëshme plajt me to, kur se kia tot. Ka me majtë kujtim, për ndryshë unë jam shumë person që i du dhuratat. Shumë faleminderit. Menua që i dënë kafshët. A dhe ma shumë e dënë arushen, a qanë në sharrit. Valla, s'po di qa me thonë, nështë arushem? Arusha mirë është bardha, që flajnë ndi me klapë, si amin, si këta që është kësheqerin altë, uha. Shumë faleminderit, ta di për nderë. Riva, diçka të re, a e vetë najmë për të reja diçka? Po, për këtë pyetje jamon, nuk jeti. Badëm qële, po është familjen që ka prollën në shku, ka mytë mi bo, këpuca, drezoti, dhe brofta, a din që më bërë këshkën 3 vjetë. O veshtë të kaftë krejtë vesh. O veshtë të kaftë krejtë. A ke prej thejtë? Edhe qërafat, bile. Edhe qërafat, a? Kështë kujdes për dukjen tua na em? Për dukjen time është për kujdesur fillimisht vetë zoti, pastaj të tjerë. Edhe faleminderit për zotit që kujdes për glamurën. Ja, mihria së dhe kanë drejtë. Ashtë e vërtet se të fola me to, tha shtë laminate kështë e bo krejtë, lamparice, veç kështë japolë të bosh, pa. Je i mirë është. Me 4 orë. A i keni bo ofertë ryves, me ju bashkan gjitë në njëherë në një mbrëmje, se edhe humori absolutisht bile mendohet që komedia është aktrimi me vështira, është kështu? Sidomos stand-up komedi, dhe me thonë i vetëm në skenë, Kjo budolla që bërë për shambull, për dhe me thonë një publik të tonë është detyra me vështirë në botë e një aktorit. Se kalajes kje, si kili hajt, kili hajt. Edhe këno, pak aty edhe. Aty këtu po, adin po. Edhe për shpëzoj rastin që me të vërtet shumë suksese edhe me të vërtet e një shumë të mirë edhe pehje shani këtë emision. Po vëllaj po vishtë të thamna si te, që tu që kina pehje shojnë se so për mu. Si pysën publikun. Edhe qëto fa dritash, na kanë reqë, na kanë knasë, jo? Ja, edhe ti po shkelqen. Për gëzimet e mija, sinqeresht. Qa pa thu? Po ju uron. Falemderit shumë. Kolegja juaj. Falemderit je kolege, për një me e dojna shumë. Ju së bashku gjithë keni qenë në një event të këti. Me këto dhe në shtri këm qenë. Shfaqe të këtila? Në shtri këm qenë 74 me ta. 74, mirë vëllë. A je mirë, qështë je? Apolloni? Për nuk ka jona, ma vesh pak. La? Moje, hajtë, qashtu, komën e ndërën se pas kanë. A një mirë, Apolloni, emrin bjami numën letirtimi të rënëni. Edhe me certifikat lindjes. Ja, mirë, vesh numën letirtimi. Si quhe, ne? Odeta. Kësh? Odeta. Thash, kështë pëzërte. Mazira, të shka mazira. Nga jene? Nga Vlora. A, sa vëkëri. Faleminderit. Si pëndini këso? Shumë mirë. Që të me mojtë, nga duhe së është ma mirë se me një firë. Që one ta mojë, one të rishpaj. Vlonjate puro, labe, pyte kështu. Nga skraparin, nga... Qamërja. Ja, nga I kam labe bukur. Nga I kam labe bukur. Qa të do ka në ryva? Nga I kam përzi me gnu. Mirë. Ne të nga përshkojna, vesh pota qef. Se e pota këtë ryve, në abdine e du që shtojnë me zemër. Vete ke majt, vete ke rrit. Operacione plastikës ke bo? Jo. Së është e vërtet? Mos ja prek punën se ja prish grimin. Së është e vërtet? Jo. Ha? Jo. Nese kënina jo? Zorën qurre? E ato po. Qashtu, a pëse që ke bo operacion? Po. Që shumë ndje ke zora qërë kërdulli? Nese, glamuri me ryve. Falemderit. Hadi gjole. A kreve nona? E shqyqër zotit, hajde. Qa për të mëna qilo? Jo, hajde shqyqër që e kreve, hajde nona. Olli, fjolli djolli tamë të ko qebre. Jo, kum folin me ryve, na kolege kire, hajde nona, hajde shqyqër. Falemderit ryve shumë. Hajde pa. I madhi bekim femiu I thot fëmijëve të ti që të bëjnë nga një profesion tjetër, të ushtrojnë nga një profesion tjetër për të ekzistuar se nuk I dihet një jetë. Ju përveç këngës
edhe aktrimit që thatë më shumë jeni në pritje, merreni me diçka tjetër në jetën e përditshme? Gjithçka çka ka të bëjë me artin, dihet që Kosova është një vend shumë i vogël edhe janë mundësitë e pakta për me jetu me profesion të tillë. Kohëve të fundit kam hapur një dyqan të fustaneve, edhe po merrem me... Për femra dhe për mashkuj? Ka dhe për mashkuj, mu mi u ble femrave, grave, tyne, fustane. Fustane? Po. Në Prishtinë? Po, në Prishtinë. Ka ndonjë emër, ndonjë firmë, ndonjë apo... Është Ryva Dresës, ndodhet në Grand Store. Janë kreacionet tuat apo... Jo, janë kreacionet të njora, si Giovanni, edhe Tari Kidiz. Që është kjo një farloj mode, kanë fillu kështu këngëtarët gjithandej të hapin shtëpitë e tyre të modës, apo atelet e tyre, apo... Gjithçka me mundësi. Me mundësi? Po i patë mundësit, pse jo? Jo mundësi ti keni? Mirë veri qatë vetë. Mirë, që ta rushin, që ta kanë dhuru kolegë, Arushin për kujtem. Po e mbajon, ka me ta këthy në fund të kangës. Ne të gjithë po e presim kangën tënde, që e kemi prit, se kështu e keni fillu edhe, jo që po e mbaroni, po dikun jemi ka funi emisionit edhe po e presim kangën tënde. Po pa tjetër, shumë faleminderit për ftesën, jashtëzakonisht ndjenje mirë, me qenë këtu së bashku me juve, me kënaqësi do ta këndoj këngën e fundit, shpresoj që të kaloj mirë. Presim një këngë të bukur nga Ryva e bukur. Ryva Kajtazi, s'kena për ty.
Kompania projektuese ndërtimore Princesha. Ndërtime të cilësisë lartë me ekosistem evropian ekologjik të kompletuara me standard, duke përfshirë garazha, hapësira kreative, qendra sportive dhe gjithçka që i duhet shtëpisuaj. Shitje të banesave të madhësive të ndryshme, 1, 2, 3 dhe 4 dhomshe, të pajisura me sistem ngrohje dhe ventilim të përkryer. Kompania projektuese ndërtimore Princesha. Qendra e mobiljeve Albed, me pikat e saj të shitjes në Vushtri dhe Fushë Kosovë. Nëse kërkon komoditet, kërko produktet Albed. Kosova Model, në hap me Bashkimin Evropian. Kuzhine ekskluzive për çdo familje, me dizajn evropian dhe mekanizëm të prodhuesit të mirënjohur austriak Blum. Kosova Model, dhoma të fjetjes, të rehatshme dhe të bukura, sipas dëshirës dhe ambientit tuaj. Tradita që sjell të bukurën. Kosova Model. Pas përvojës 27 vjeçare në Münih të Gjermanisë, tani edhe në Zyri dhe Bern të Zvicrës, ordinanca privat docent Dr. Imer Hajdarit kryen të gjitha shërbimet profesionale shëndetësore, ginekologjike, obstetrike dhe onkologjike me staf të përzgjedhur nga shtetet e ndryshme të botës me metoda dhe teknologji të sofistikuara. Ordinanca mjekon sterilitetin të femrat, përcjell shtatzëni në gjitha fazat, kujdeset për lindjet natyrale dhe ato me operacion, diagnostikon dhe mjekon fëmijët intrauterin me tmeta fizike dhe psiqike, kancerin e gjirit, si dhe kryen operacionet ginekologjike, onkologjike, si dhe ato kozmetike të bukuris. Tani e tutje, ne kujdesemi për ju. Së shpejti edhe në Kosovë. Ebra! Duke falenderuar nga zemra gjithë mysafirët tanë, duke falenderuar telespektatorin e spektatorin që na ndjek për herë këtu. Ishte kushtimisht kjo e tëra, juftoj bukuroshe që të ofroni pranë meje, po është mirë, ndjet mirë njeriu, me bukurin tuaj. E mbyllim bashkë nga këtu, ishte kjo e tëra. Leni mirë, e ndroni bukur, zgjohuni në pace, miru pasim javë tjetër. Hey, I Washington.